Kryeministri Edi Rama dhe presidenti serb Aleksandar Vučić kanë mbërritur në Ohër, aty ku do të mbahet samiti për zbatimin e katër lirive të Bashkimit Evropian. Dy liderët, së bashku me kryeministrin e Maqedonisë së Veriut, Zoran Zaev, u takuan që prej orës 17:30, duke patur në fokus bashkëpunimin rajonal. Biseda i paraprin samitit të së dielës, ku janë ftuar të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor dhe partnerët evropian të nismave rajonale. Pas takimit të parë trepalësh në Novi Sad të Serbisë, ku u nënshkrua marrëveshja për një mini Schengen ballkanik mes kryeministrit Edi Rama, presidentit serb Aleksandar Vučić dhe kryeministrit të Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev, samiti i radhës konsiderohet si një hap më shumë drejt konkretizimit të projektit trepalësh. Në samit do të marrë pjesë edhe kryetari i Këshillit të Ministrave të Bosnjë-Hercegovinës, Denis Zvizdiç, dhe ministra e Ekonomisë e Malit të Zi, Dragica Segulić, ndërsa do të mungoj ministri i jashtëm në detyrë i Kosovës, Bejgjet Pacolli, i cili sqaroi se e ka marrë ftesën vonë e se ndodhet jashtë shtetit, duke patur të pamundur pjesëmarrjen në këtë takim. Mes ditën e së dielës, lideret do të japin konkluzionet e takimit në një konferencë për shtyp. Mini Schengeni Ballkanik pritet të vihet në jetë brenda vitit 2021 dhe do të krijojë mundësinë që qytetarët të kalojnë kufijt vetëm me kartë identiteti. Një ditë më parë, i dërguari speciali i Washingtonit për Ballkanin Perëndimor, Matthew Palmer, deklaroi se Shtetet e Bashkuara të Amerikës e mbështesin projektin e bashkëpunimit mes këtyre vendeve, duke theksuar se dyert janë të hapura edhe për Kosovën, Malin e Zi dhe Bosnjë-Hercegovinën.